dhe ka zgjidh aty për aty problemet, e deri te Perandoria Osmane, kur vlerësohet se sultani i asaj periudhe kohore ka pas një autoritet afër vetes këshilltar i cili ka qenë i autorizuar për të mbikëqyrë administratën sa i përket mbrojtjes së njeriut, mirë administrimit edhe mbrojtjes nga korrupsioni, nëse e quajmë me terma të sodit. Edhe përfundimisht, por të ardhur deri te themelimi i parë i ombudsmanit me ligj, që ka ndodhur në Suedi, më tepër se 200 vjet më parë. Edhe pastaj për të zhvilluar gradualisht në vendet skandinave, edhe siç thash sot dikun 140 shtete kanë këtë lloj mekanizmi, këtë institucion të pavarur për mbikëqyrje dhe mbrojtje drejtat e njeriut. Kosova në traditën e vet juridike nuk ka pas një lloj mekanizmi të tillë para lufte, edhe për sa më mend unë në kohën kur kam qenë si ju student, kemi pas në drejtën administrative një dy rreshta, njërin për publikimeve të profesorit nderuar Esat Stavilecin, në cilën në përmend avokati i popullit ose ombudsmani si mekanizmi i kontrollit të administratës. Mirë, po kaq kemi pas publikime të asoj kohë, po flas për vitet 87-88. Sidoqoftë, në kohën e luftës në Kosovë, ju e dini fort mirë, po besoj edhe për punimeve tjera akademike, mirë po edhe historike edhe burimeve tjera të informatave, ombudsmani është propozuar në marrëveshjen e Rabujes edhe për herë të parë në një dokument shkruar e gjejmë atje. Sigurisht se shumë kush për ju mund me pyet po pse në marrëveshje të Rabujes, ka qenë pikërisht kapitulli 6 i cili ka trajtuar rolin edhe mandatin e ombudspersonit. Ideja ka qenë që, siç e dini me këtë marrëveshje, Kosova do të mbetej në sovranitetin e Serbisë. Mirë po bashkia ndërkombëtare ka dashur që të ketë një lloj sigurese, një lloj garance, që të ketë një mekanizëm institucional të pavarur nga qeveria, i cili në mënyrë të pavarur ka me fol për gjendjen e drejtave të njerëzit në atë vend. Domthonë bashkia ndërkombëtare ka pa ombudspersonin si vetëm garant në rast se kjo marrëveshje do të nënshkruhej nga të dyja palët. Mirë po siç e dini epilogu përfundimtar në këtë marrëveshje ka qenë që nuk është nënshkruar kjo marrëveshje nga pala tjetër, Serbia në këtë rast, edhe që pastaj kanë pasu intervenimet e NATO-s dhe themelimin e administratës të UN-it në Kosovë. Sidoqoftë, kjo ka qenë baza e parë e shkruar lidhur me mandatin e avokatit të popullit. Bile ndoshta për hir të korrekcisë edhe pse jo ndoshta edhe pak të humorit, e mbaj mend atë kohë kanë qenë përfaqësues politik që janë marrë me trajtimin e kësaj marrëveshje dhe në njërin prej fluturimeve nga Parisi për në Prishtinë, kjo klasë politike bashkë me gazetarë e kam pa dokumente, njërin prej gazetarëve e ka vret që është një kapitull i cili flet për ombudspersonin, po se kanë ditë çka është, kryen hetimet pa varra të paanshme, koncepte komplet gjenerale që se kanë kuptuar dhe ka pyet njërin prej politikanëve që është një figurë e njohur tani më në Kosovë, çka është ky ombudsperson? Dhe përgjigja ka qenë duhet me kon aeroplani NATO-s, te kryen hetimet pa varra, përveç aeroplan duhet me kon. Po sidoqoftë këtë mos ka shku kuptimi i rolit të një mekanizmi të tillë. Sidoqoftë, në vitin 2000 është themeluar me rregullore të UN-it, edhe për herë të parë kemi filluar me një mandat dhënë me ligj për të mbikëqyrë gjithë autoritetin e pushteteve që është ushtruar në atë kohë nga ana e UN-it si administrator ndërkombëtare. Jo pas sfida, edhe pse autorizimit kanë qenë jashtëzakonisht një gjana për të hyrë në çdo objekt, institucion, për të inspektuar çdo dosje, dokument për cilën avokati i popullit ose ombudspersoni ka pas interes për të hetuar edhe për të dhënë vlerësimin e vet, kuptohet gjithashtu edhe të pranuar ankesa individuale nga qytetarët që kanë paraqitur shqetësimet e veta. Është zhvilluar pastaj në vitin 2005 në institucion kombëtar, në atë kohë kom pas fatin të jem ushtrues dhe tyre në periudhën kalimtare 2005-2009, me pak ndryshime të rregullorës, mirë po edhe të ligjit, mirë po me gjithatë mandati ka mbetë i njëjtë. Përfundimisht mandati ka ndryshuar shumë dukshëm në vitin 2015, kur për herë të parë në Kosovë janë miratuar 3 ligje të pakos të drejtave të njeriut që ne ndryshe i quajmë. Ka qenë hera e parë kur Kuvendi i Kosovës i ka miratuar 3 ligje në jetën kohë, në fushën e drejtave të njeriut është ligji për barazinë gjendore, ligji për mbrojtjen nga diskriminimi dhe ligji për avokatin e popullit. Ndryshimet që ka sjellë ky ligj për avokatin e popullit kanë pas të bëjnë me mandatin që është besuar për të shërbyer si mekanizëm për mbrojtje kundër torturës, me fjalë tjera i bie që autorizohet avokatit të popullit të bëjë inspektime të rregulla në çdo vend ku persona të bëhen privuar lirie, qendra para burgimit, stacione policore, qendra psikiatrike, kudo tjetër, pa paralajmërim. Dhe dyti mandat ka qenë për të shërbyer si organ i barazis ose ndryshe në termin anglez equality body, që vjen organ për mbrojtje nga diskriminimi, që gjitha këto i veshën prap avokatit të popullit në ombrellën e institucionit dhe funksionojnë si 3 mekanizma. Në vende të tjera këto institucione janë të pavarura prej avokatit të popullit, funksionojnë veçmas. Ndërsa për shkak të situatës, numrit të popullsisë, kostos financiare etj. Të na është vlerësuar që kjo punë duhet të besohet avokatit të popullit. E tani me këto 3 mandate, punën kryesore që kemi pas bëjmë ka qenë mbikëqyrje të 3 pushtetit se si po ushtrojnë pushtetin e vet. Tani unë për veten time ndoshta për pak minuta do të sjell perspektivën personale edhe përvojën time gjatë këtyre viteve,
nga viti 2015 për t'ju shpjeguar edhe për dhënë vlerësimin ku i shohim problemet edhe si e vlerësojmë ne funksionimin e situatës drejtat njeriut në Kosovë. Sa i përket rolit që ka për shembull Parlamenti i Kosovës ose ligjvënësi, kemi mujt me pa që dy probleme sistematike që Kosova vazhdon mos mund t'i kaloj ato. E para është procesi miratimit ligjeve. E dini fort mirë që ligjen të ne nisën sponsorizohen mëna vitit kalendarek, edhe përfundohet me vitin kalendarek, domethënë mëna një viti zakonisht Kuvendi i Kosovës ka miratuar dikun afërsisht 100 ligje. Mirë, po kur kemi pa në thellësi, pjesa më e madhe këtyre ligjeve që miratohen nga Kuvendi i Kosovës, 50% të kalojnë masën janë ligje me plotësim ndryshime të vitit paraprak. Edhe nuk kom pas një përvojë të shteteve tjera në Këshillin e Evropës që ka një shumë kaq të madhe të përqindjes ligjeve që shkon miraton me plotësim ndryshime për vitin tjetër, ku vazhdimisht ligjet ndryshon. Çka ndodh me një vend kur kishte një situatë tillë, sigurisht se ke problemin më së pari të njoftimit të autoritetëve që kanë me zbatuar ligjen me ndryshimet që janë bërë. E dyta, krijon një lloj doze diskrecionale për autoritetin që ka me zbatuar, ka me zbatuar këtë ligj apo atë ligj ose atë dispozit. E treta, shkakton konflikte, shpesh na ka ndodhur që ligjet për shkak shpejtësisë janë meratu, kanë ardhur kundërshtim me njëra tjetrën dhe kanë pamundsuar ose kanë shkaktuar konfuzion te autoriteti se cilën ligj me zbatuar tani. Edhe krejt në fund e shkakton ndjesinë e pasigurisë të qytetarit edhe besimin te institucioni, pavarësisht që nuk është faji i tij, për shkak të konfliktit që kanë krijuar vet. Për çfarë është më konkret edhe drejt për drejt, kemi pyet unë personalisht vet zyrën ligjore të kuvendit për të pyetur ata sa janë vetëdijshëm për defektin që krijon sistemi. Kjo do e pyeta pa ju bë me dije se a është përgjigje negative apo pozitive ajo. Thash, a ju ka ndodhur ndonjëherë me miratuar një ligj procedurë sa më të shpejt që ka qenë e mundur, mbasi ka hyrë fuqinë nga ana kuvend. Më thanë po avokat, për 2 javë ditë e kanë ndryshuar. Domthonë, mbasi ka hyrë ligji në fuqi, në 2 javë ditë prapë një të ligj u fut procesin e plotësim ndryshimin në kuvend, edhe që definitivisht është një mangësi e madhe. E dyti proces është procesi i mungesës së harmonizimit. Ka shumë konflikte në mes dispozitave ligjore në periudha ndryshme kohore, edhe për cilin kërkush nuk merret, nuk ka një institucion i autorizuar i cili në mënyrë të rregullt dhe ka punë ditore këtë fenomen, edhe trajton me harmonizuar. Edhe dyta gjithashtu është problem tjetër që besoj studentët e drejtësisë e njohin si koncept ose si institucion juridik, e cili ka të bëjë me kodifikimin e së drejtës. Edhe kodifikimi i së drejtës në terma të tjerë i bie që autoriteti sekond këtë rast parlamenti do duhet me përmbledh legislacionin në fushë përkatëse për të publikuar ato me një dokument vetëm, qoftë legislacioni sekondar apo terciar, mirë po i publikuar me një dokument vetëm. Në Kosovë kjo nuk ndodh. Ligjet që miraton nga kuvendi publikohen në gazetën zyrtare, rregulloret që miraton nga qeveria publikohen në vetfaqen e qeverisë, ndërsa udhëzimet administrative që miraton nga ana ministrive publikohen në vetfaqen e ministrive. Edhe tani unë ju garantoj që s'ka jurist këtë vend edhe më të mirin gjeni që minimum në 2 javë ditë kam i humbur veç me gjetë burimet referencat juridike për një çështje që e kanë në analizë. Edhe kjo kuptohet që ngjall ndin pasigurie edhe të mos informimit për ata që kanë me zbatuar ligjin. E mos flas për qytetarin, sepse fundit pse është obligimi i qytetarit me shfletuar në vetfaqet në ministri të caktuar për të mos kanë ai udhëzim administrativ i cili imponon detyrime për sjelljen e qytetarit karshi detyrimeve që ka përcaktuar shteti. Ato duhet publikohen në një dokument vetëm. Për çfarë është më drejt për drejt, ende në humor megjithatë të themi na, këtë punë ka bë një shqiptar që tu i Kosovës apo para një 1200 vjetë në perandorinë romake. Sigurisht e dini për kohë bëhet fjalë. Justiniani Teleqeni Batlovës thonë ka pas shpinë, po ka arrit me bë çdo që ne sot nuk po arrim me bë. Edhe nuk ka asnjë proces kodifikimi që ndodh pothuajse në terma sistematike. Te roli i qeverisë dhe autoriteteve ekzekutive gjithashtu mendoj që kemi probleme sistematike. Nështë u te kaloj kjo. Te qeveria gjithashtu kemi probleme sistematike sepse mendoj që qeveria vendit pavarësisht kush udhëheqet edhe nga kush udhëheqet s'është më nësi fare, ka problem të kontrollit të ekzekutivit nga parlamenti në rand parë, sepse kushtetuta e vendit e autorizon parlamentin e Kosovës me ushtru kontroll parlamentar nëpërmjet komisione përkatëse apo forma tjera, e cili nuk ndodh, ndoshta për të qenë prapë më konkret, kur i kom pyet deputetët e Kuvendit të Kosovës dhe komisionet përkatëse pse ka mangësi në zbatimin e kontrollit parlamentar, më thonë avokat, për rregullorja e Kuvendit e vitit 2004 na ka përcaktuar këto kushte mandate si komisione parlamentare dhe na nuk mundna me dalë përtej saj. Mirë po veç kanë harruar një detaj shumë të vogël, që po na kushton shumë, e ajo që
ky vend e ka meratuar në kushtetuar në 2008, domethënë 4 vjet pasi u startoi kjo rregullore, e që kjo rregullore pastaj do duhej mos sjellën frymën e pajtueshmërisë me kushtetutën, e që fatkeqësisht sot e kësaj dite nuk ka ndodhur. Edhe ky është problem praktik që për dikon është si student, po e lexu dikun ose po e dëgjoj avokatin e popullit thonë është e mundur. Po, është shumë e mundur edhe fatkeqësisht po na ndodh. Edhe për këtë arsye kuvendi i Kosovës nuk ka arritur me ushtru kontroll të fuqishëm, po të mbajë diçëri përgjegjëse, llogaridhënëse dhe transparente. E dyta është kontrolli gjyqësor i ekzekutivit ose vendimeve të qeverisë. Edhe sot fatkeqësisht kemi Skenderin që është profesionalisht në këtë fushë edhe njeh shumë mirë sistemin. Kontrolli administrativ ose konflikti administrativ që ushtrohet nëpërmjet gjykatës tani më themelore ka mangësitë e veta sepse nuk arrin të shqyrtojnë në substancë ose në meritum të gjitha vendimet që nxjerrin nga administrata. Dhe administrata duhet qenë e vetëdijshme që gjyqësorët s'po arrin me zon hapjen me vendimet që nxjerrin pavarësisht lishme apo pa lishme, një komod që mos të zbatojnë fundit ato vendime gjyqësore, sepse rrallë ndodh që gjykata të lëshohet në meritum të çështjes, e vlerëson çështjen e ligjshmërisë, kthen mbrapa në rishqyrtim, mirë po autoriteti ekzekutiv ose ajo administrat prapë merr vendimin e njëjtë, edhe mu personalisht ka rasti situata me pa 5 vendime në periudha ndryshme kohore, diku një vit e gjysmë skandalu, e njëta përmbajtje, njëta substancë, dallimi vetëm ka ekzistuar te data kur është nxjerr vendimi, sepse ka pas kompjuter trutin dikun, kur është kthyer nga rishqyrtimi, veç e ka ndru datën, ka çu prapë njëtin vendim, sepse e din që nuk arrin institucioni me hyrje në përmbajtje ose me marrë ata të përgjithshëm edhe llogaridhënës. Për të kaluar pastaj normal te sistemi gjyqësor, ndoshta me përmbyll edhe mos të zgjatë shumë. Te sistemi gjyqësor, sigurisht Skender është me kompetencë e përfaqësuar në Këshillin Gjyqësor, para disa ditë patëm në konferencë ku gjithashtu po ta nderit kom në fjalë rasti dhe përdom vlerësimet tona, mirë po ke vlerësimi i vet sistemi gjyqësor që edhe një analizë që këta kanë bë, e cilën thonë që për të përfunduar një rast gjyqësor, sa kum kuptuan e duhen minimumi 5 vjet, edhe ato ndrathana që e rast mos kthehet në rishqyrtim. Po sidoqoftë ngarkesë e madhe. Tani për të përmbyllur ose këtë në fund, kësaj problematike i shtohet një fenomen tjetër ose një dukuri tjetër që Kosova përjashtimisht nga gjitha vendet tjera të Ballkanit përjashtohet ose është e përjashtuar nga mundësia mekanizmave ndërkombëtar të kontrollit si kur Gjykata Evropiane e Strasburgut, që ankesa që mund të kenë qytetarë ndaj shtetit për shkak se si ka respektuar drejtat e njeriut, mund të paraqisin një ankesë atje dhe të marrin një kompenzim siç bojnë Gjykata Evropiane me gjitha shtetet tjera. Në mungesë të mekanizmave të tillë kontrolle dhe të presionit që kishin mujt me lujt këto institucione, apo edhe dukimit që kishin mujt me bë këto në jetën kohë, atëherë këto institucione meshin totalisht papërgjeshme para këtyre mekanizmave ndërkombëtare. Vetmet mekanizma ndërkombëtare me sot që zbatojnë drejt për drejt Kosovë, përveç kushtetutës që i përmend në mënyrë decisive 8 konventa në mënyrë shterruse, Kosova raporton vetë 2 mekanizma ndërkombëtar nëpërmjet komiteteve përkatëse, ato është një marrëveshje që është nga viti 2004 mes UN-it dhe Këshillit të Evropës, që për një tem personal ndoshta kishte qenë një temë interesante e hulumtimeve tuaja akademike, sepse është rast i veçantë kur një organizatë botnore ndërkombëtare, sikur Kombet e Bashkuara, arrin marrëveshje me një organizatë regionale, siç është Këshilli i Evropës, për t'i raportuar kësaj organizate regionale sa përket zbatimit 2 konventave në Kosovë, e para ka të bëjë me konventin e Konvenit për mbrojtjen e pakicave kombëtare, e dyta ka të bëjë me konventin për mbrojtje kundër torturës. Po është një shembull unik marrëdhënie ndërkombëtare që ju kisha preferuar sigurisht ata që kanë interes me pas ndoshta pse jo temë trajtimit për tarmën e tyre. Sidoqoftë, un po ndalim këtu edhe kështu flas shumë shpejt, po besoj që kam konsumuar kohën time në dispozicion për t'ju dhënë mundësi panelistëve të tjerë nderuar që t'japin fjalën e vet edhe për të mbet dispozicion tuaj për eventualisht në pyetje që mundi me pas lidhur me ato që e thash, po pse jo edhe për ato që kum thonë ashta që mund me kon gjithashtu çështje e kurrështës juaj. Ju falenderoj shumë për mundësinë që më keni dhënë që të jem prezant para juve dhe falenderoj shumë për kohën që më keni dhënë në dispozicion. Faleminderit zoti Jashari, të gjitha këto shqetësime të cilat i përmendën deri tash sa i përket drejtuar institucioneve thotë shtetërore, dukuni zgatëria kuvendi dhe ministritë përkatëse, të cilat pra janë ballafaqur me këto udhëzime administrative që i përmendet, të gjitha këto i keni adresuar përmes raporteve dhe rekomandimeve, qofshin ato vjetore, qofshin për rastet veçanta, mirë po ato në ditët e sodit me sa kam njohuri unë, sepse gjithmonë jam në përcjellje të gjitha këtyre, se thonë, veprimeve tuaja për të mirë, është fjala, nuk kam ndjeni se diçka është kthy pozitive në raport me ato që i keni kërkuar apo i keni rekomanduar. Kështu që mbetet për të shpresuar që në të ardhmen do të rregullohen. Është ndryshim pozitiv dhura në zemër, të jemi sinqert me ju. Nga viti 2015 kur kam marrë mandatin si avokat i popullit, shkolla e zbatimit të rekomandimeve ka qenë në nivelin 19%, për të përfunduar me vitin e kaluar që kemi mbërritur në shkallën 51% të zbatimit të rekomandimeve, jo fal vullnetit politik që kanë institucionet tona kryesisht,
Pjesën më të madhe për shkak se kemi bërë disa zgjidhje kreative, kemi kërkuar nga kuvendi që ndëgjojë avokatin e popullit në raportimin e tij vjetor, që është arrit për herë të parë në 2016 raportit në një seancë plenare të ndëgjohen nga avokati i popullit dhe të ketë diskutim nga anët e deputetëve. E dyta, kemi bind kryeministrin e Kosovës që të caktojë një grup ndërministror edhe ai të merr obligimin që bile spaku një herë në vit raportoj gjithashtu para parlamentit sa përket punës që ka bërë si kryeministër në fushën e mbrojtjes së drejtat njeriut. Dhe e treta, një zgjedhje ndoshta paksa kuazi politike, kemi bind BE-n në Kosovë që ndihmën financiare që ofron Kosovës një pjesë saj ta kushtojë me zbatimin e rekomandimeve të avokatit të popullit, e cila ka prodhuar gjithashtu efekt pozitiv, dhe janë gjitha këto zgjidhje kreative që kanë ndikuar të kemi një shkollë 5-1. A jemi të kënaqur? Definitivisht jo, përderisa nuk arrit shkolla 100% që është synimi çdo ombudsman juve në Kosovë, po besoj në gjitha vendet e tjera të botës. Faleminderit, zoti avokat, për sqarimin. Unë praktikisht është dashur me një mungesën e rektorit me prezinu para jush, para të pranishme thash atje në një sallë tjetër. Rektori është prezent në konferencën e rektorëve, e cila ka ndodhur një mospajtueshmëri mes orës, sepse është ndryshuar ndërkohë, kështu që në emrin tim kërkoj falje për mosprezencën këtu. Para pak ditësh është lansuar edhe platforma për të drejtat e njeriut, e cila është mundësuar fal financimin nga ambasada norvegjeze respekt shteti norvegjis, qeveria norvegjeze, dhe implementuar nga UNDP dhe populuar nga 3 ekspertë nacional, do thotë të Kosovës. Për më shumë në këtë drejtim ja barti fjalët të ambasadorit Grandhalt. Mr. Ambassador, the word is for you. Thank you so much. Good afternoon to everyone, and thank you for inviting me to the college again. I hope it's okay that I speak English. I'll try to do it slowly and not too fast, and please let me know if there's anything you don't understand. I thought I'll just inform you and provide you with some words of the background for human rights in my country, and also some of the challenges that we have with the implementation of the laws and the international conventions that we are obliged to follow. And on that note, just point out right away that many of the issues you are currently discussing here in Kosovo, they are not unique to Kosovo. They are also challenges that we have in the rest of the world. So I thought that could be fair to say. But first of all, I would like to thank you very much, Professor Veton Vula, and the fellow panelists, Head of KPC, Bari Husseini, Head of KJC, Skender Chochai, and the Ombudsman Hilmin Yashari, and also Valbona Bogoyovtsi from the UNDP. To begin with, I'd just like to say a few words which I think is very important. Not news to you, but I think nevertheless it's good just to kind of start with a historical point. The idea that all humans have certain fundamental rights given by God, or fundamental rights that all should enjoy simply because they are human individuals, dates back to antiquity. What we are discussing today, I think, is more the legal rights set by law, but it shows us that the concept of human rights as condition for a just society and life has been key to mankind since the beginning of civilization. I think that's very important to keep in mind. A couple of months ago, I spoke at this college to some students of international relations about the Constitution of Norway from 1814. Now, I'd like to pick up some of the elements from that constitution, as it is an important document for establishing human rights in Norway. As we know, the purpose of the human rights is to secure fundamental values such as freedom and equality. The human rights regulates the relationships between the state and the individual. The state has the power to rule and decide over the individual, but only within certain limitations, and those limitations are very important. These limitations were for the first time codified in the Norwegian Constitution in 1814. Our Constitution, which serves as a lex superior, contains important paragraphs on freedom of speech, freedom of organization, freedom of press, and protection of human rights and rule of law. The Constitution was to a very high degree influenced by the philosophy of enlightenment in the 18th century, such as in the philosophy of Jean-Jacques Rousseau, John Locke, and Thomas Hobbes, but also very much influenced by the US Declaration of Independence, the American Constitution, also the French Revolution of 1789. Human rights are further and more precisely codified in the number of later Norwegian laws. In addition, we are signatories, as Kosovo, to a number of international human rights conventions.
I'd just like to mention a couple of them. The UN Convention on Universal Human Rights from 1948 is absolutely key in this respect, and there are also other important conventions such as the European Convention on Human Rights from 1950 and the UN Convention on Civil and Political Rights from 1966. And there are also, as you know, important conventions on torture, women, children, race discrimination, and people with disabilities. Now, if you take a view to the outside world, it is clear that although most states have ratified key human rights instruments, there are, in practical terms, huge differences between the states' willingness or ability to follow up on their human rights obligations. Norway is commonly regarded as a country who fully respects the human rights. But I will tell you, at the same time, human rights are also violated in Norway. We should be honest about this. Norway has, over the recent years, lost cases before the European Court of Human Rights for misuse of isolation in police arrest, use of unnecessary force towards patients in psychiatric institutions, and also illegal forced use of foster care for children in families not seen adequate for parenthood. So why is implementation so difficult, even for Norway? Well, I think the reasons might differ from state to state, but in the case of Norway, the political ability to follow up laws with sufficient budgets have been a problem. So I think it's more a problem of funding and priorities, and not so much political opposition to the human rights. I think we still will face challenges in this kind also in coming years, but I sincerely hope we can close this gap as much as possible. Nevertheless, in order to identify and address human rights shortcomings in any country, the rights we are entitled to as citizens must be known and easily available to the general public. That is why I think the human rights platform just being launched and presented to you later today should be useful for assessing cases in Kosovo. This platform, which I think is the first in the region, gives an easy, accessible overview of the human rights articles in the Kosovo Constitution, and it's also presented together with the relevant international instruments in human rights. Selected landmark cases from the European Court of Human Rights are also included. This makes it easy to look up past judgments by the court that could contain court decisions relevant for cases you are interested to look up and compare with here in Kosovo. It further connects the recommendations from the Ombudsperson's institution and the 17 Sustainable Development Goals. For the central institutions and professional users, the platform will increase the efficiency and coherence in implementation, monitoring and reporting of national and international obligations. And while for the rights holders, the Human Rights Database offers an effective way to monitor and hold central institutions accountable for human rights violations. I can tell you, Norway is proud to be a part of the Human Rights Platform database, and we hope it will provide useful and for strengthening the rule of law and human rights in Kosovo. Thank you. Thank you, Mr. Ambassador. Në implementimin e projekteve të ndryshme që lidhen me të drejtat e njeriut, kontribut ka dhënë edhe UNDP. Lidhur me këtë fjalën ja japim zonjës Valbona Bugojevci për ta informuar lidhur me të drejtat e njeriut nga këndvështrimi I UNDP-s. Faleminderit, zonja Valbona. Faleminderit shumë, zotri Ula, zotri Ashari, zotri Hyseni, Your Excellency, Ambassador Grandal, zotri Qoqaj, të nderuar të pranishëm. Unë kam kënaqësi të veçantë që jam sot me juve këtu për të qenë pjesë e një diskutimi I cili ka të bëjë me një çështje shumë të rëndësishme siç janë drejtat e njerëzit. Qëllimi dhe I garancive për të drejtat dhe liritë themelore është mbrojtja e dinjitetit të njerëzit, lirisë dhe barazisë. Këto janë vlera themelore që karakterizojnë një shoqëri të drejtë, të hapur dhe demokratike, e cila mbështetet në sundimin e së drejtës. Në një bashkësi të tillë, dinjiteti I personalitetit të njerëzit është I pacenueshëm. Promovimi të drejtave të njerëzit, forcimi I sundimit të ligjit dhe çastës në drejtësi për të gjithë janë themel I punës sonë në UNDP. Për të arritur kështu një zhvillim të qëndrueshëm,
pjesëmarrja e të rive në këto ngjarje, në debate, në çfarëdo eventi që ka të bëjë me të drejtat e njeriut është e domosdoshme, sepse ata janë e ardhmja e këtij vendi dhe pjesëmarrja e tyre aktive padyshim do të kontribojë në zhvillim të më të tjeshëm sa i përket respektimit të drejtave të njeriut në të ardhmen. Raporti i Komisionit Evropian për Kosovën e vlerëson që institucioni i Avokatit të Popullit në Kosovë ka avancuar në mandatin e vet në promovimin, mbrojtjen dhe ruajtjen e të drejtave dhe lirive themelore për të gjithë, dhe neve ky fakt na gëzon jashtë masës. Korniza ligjore e Kosovës garanton gjërësisht mbrojtjen e të drejtave të njeriut dhe të drejtave themelore në përputhje me standardet evropiane, por nevojitet një angazhim më serioz për zbatimin e legjislacionit i cili është parakusht për respektimin e të drejtave të njeriut. Mekanizmat ekzistuese për koordinim dhe zbatim të drejtave të njeriut kanë shënuar përparim, megjithatë duhet punuar edhe me tutje për t'i bërë ato sa më efektive. E ardhmja e Kosovës qëndron tek të rinjtë e saj, me që ka popullsinë më të re në Evropë. Pra mënyra për të siguruar një të ardhme të sigurt është të investosh në rininë e Kosovës. E mbi të gjitha kjo do të thotë të investosh në arsimimin e tyre, në punësim dhe pjesëmarrjen aktive të tyre në të gjitha proceset sa i përket zhvillimit në Kosovë. Për shumë vite me radhë në UNDP ne kemi punuar me institucionet e drejtësisë, me gjitha institucionet, si në nivel lokal, në nivel qendror, me organizatat shoqërisë civile dhe me të rinj për të përfshirë e fuqizuar të rinj sa më shumë në zhvillimin e karrierës tyre dhe për mbështetur pjesëmarrjen e tyre në këto procese. Platforma e të drejtave të njeriut, të cilën e kemi lansuar javën e kaluar së bashku me institucionin e Avokatit të Popullit dhe me ambasadën e Norvegjisë, do i shërbej juve në hulumtime të ndryshme në fushën ligjore dhe të drejtave të njeriut. Siç do ta shohim gjatë prezantimit që sot do të paraqitet para jush, platforma e lidh legjislacionin vendor për të drejtat e njeriut me instrumentet ndërkombëtare, të cilat janë drejt për drejt të zbatueshme në Kosovë, si dhe me praktikën gjyqësore të Gjykatës Evropiane për të drejtat e njeriut. Kjo platformë do të shërbej për të monitoruar edhe procesin e zbatimit të objektivave të zhvillimit të qëndrueshëm, të SDG-ve dhe Agendës 2030 në përgjithësi. Si përfundim, dua të veçoj që angazhimi ynë dhe i partnerëve tanë do të jetë i vazhdueshëm për mbrojtjen e drejtave të njeriut dhe të gjithëve në Kosovë. Ju falenderit shumë. Faleminderit zonja Valbona. Prokurori i shtetit funksionon si institucion i pavarur, i cili ushtron funksionin e vet në kryerjen e hetimeve, pushimin e hetimeve për procedimin e akteve akuzuese. Gjithashtu, ky institucion gjatë ushtrimit të veprimtarisë saj duhet siguruar edhe mbrojtjen e të drejtave të njeriut, në fakt të drejtat të akuzuarit të garantuara me Kushtetutën e Kosovës dhe konventat ndërkombëtare. Për më shumë, në këtë drejtim, ja barti fjalën zotit Bahri Huseni, kryetari i Këshillit Prokurorial të Kosovës. Ju zoti Huseni. Faleminderit për fjalën nderuari profesor Vula, nderuari avokat, ambasador, nderuari kryesues, nderuara Bugujevci, nderuar profesor, nderuar student, është kënaqësi që Kolegji AAB ka marrë këtë iniciativë që sot na ka dhënë mundësinë që në emër të institucioneve të drejtësisë të adresohemi para jush dhe për të folur për një kategori më të rëndësishme për të drejtat e njeriut, cilat për çdo ditë janë sfidë e institucionit prokurorit shtetit, gjykatav, por edhe gjithë secilit që jeton dhe vepron në vendin tonë. Të drejtat e njeriut janë themeli i lirisë, paqes dhe drejtësisë dhe janë baza që vendos mirëqenien e përbashkët për gjithë ne që jemi prezent. Ky mekanizëm e avanson statusin dhe rolin e qytetarit në shoqëritë demokratike. Padyshim, të drejtat e njeriut dhe qytetarit duhet shërbejnë si një mekanizëm vendimtar për shprehjen e lirisë, barazisë, paqes dhe mbi të gjitha përparimin e
drejtësisë. Si që tha edhe avukati, edhe profesori nderuar, Konventa Evropiane për të drejtat e njeriut është bazë, është bazament, mbi të cilën është siguruar, apo është garantuar ky aspekt i trajtimit të drejtave themelore, por të cilin aspekt e ka siguruar edhe vendi ynë përmes kushtetutës së, posaçërisht nëse jeni student nga fakulteti juridik, e dini kapitulli i 2, flet konkretisht për drejtat dhe liritë e njeriut, dhe nëni 53 kushtetutës sonë thot se të gjitha vendimet që ndërlidhen me të drejtat dhe liritë e njeriut duhet të jenë në harmoni me vendimet e gjykatës evropiane për të drejtat e njeriut. Në jetën e përditshme janë dy tendenca, cilat ballafaqohen mes veti në procedurë. Tendenca për të pasur efikasitet, i cili është obligim institucional, dhe tendenca për t'i respektuar të drejtat e njeriut si bazë, pavarësisht statusit të atyre që janë procedurë, qoftë ato si viktima, qoftë si me status të pandeurit, të akuzuarit, por edhe palë të tjera që i rregullon legjislacioni jonë bazik. Në këtë drejtim, Këshilli i Prokurorit të Kosovës, si organ i pavarur, kushtetues, ka ndërmarrë dhe për çdo ditë po ndërmerr veprime në drejtim të avancimit të mbrojtjes të drejtave themelore të njeriut dhe posaçërisht palëve në procedurë, me qëllim që për qytetarët e vendit tonë të sigurojnë hetim në kohë efikase, ndjekës, të zhvillojnë procedura efikase në ndjekjen e këtyre veprave penale dhe të nxjerrin në një kohë ashtu siç e kërkon edhe kushtetuta dhe ligjet para organeve të drejtësisë. Po punojmë për çdo ditë për ta ndryshuar qasjen e respektimit bazuar në konventa dhe standarde evropiane për të drejtat e njerit. Natyrisht, lufta jonë e përditshme është për të kërkuar që legjislacionet që i përmendi avukati i popullit të zbatohen drejt, në mënyrë të paanshëm, dhe qytetarët e Kosovës dhe palët në procedurë të respektohen me dignitet dhe të respektohen në parimet dhe standardet evropiane. Gjithashtu Kodi Penal i Republikës së Kosovës në kapitullin 17 ka paraqur një kapitull të veçantë për të drejtat e njeriut si vepra të veçanta penale, e ju e dini që ekziston një numër i caktuar i këtyre vepra penale, pa i eliminuar të gjitha sepse ka shumë të drejtat themelore, siç janë shkelja e statusit barabartë të qytetarëve të Republikës Kosovës, rrëmbimi, shtrëngimi, privimi i dikuajt në mënyrë të kundërligjshme, marrja e deklaratave duke përdorur shtrëngimin, keq trajtimi gjatë ushtrimit të detyrës apo funksionit zyrtar apo publik, tortura, përgjimet e paligjshme e shumë që s'po du me e përmend gjitha këto vepra penale. Natyrisht, vetëm gjatë janarit deri në nëntor të këtij viti, prokurori i shtetit i ka trajtuar dikun 22 raste për këto kategori që sapo i përmenda, dikun me 50 persona të involvuar si kryes të dyshim, e pastaj edhe si të akuzuar, dhe në 17 raste me 31 persona kanë ngritur akte akuzuese apo i ka nxjerrur para organeve të drejtësisë. Që domethënë kemi një përqindje shumë të lartë që ju japim prioritet ashtu siç e kërkon edhe legjislacioni. A është
Hapi vendimtar që kemi marrë, a jemi shumë të kënaqur, natyrisht që po punojmë për çdo ditë, që të bëjmë edhe hapa më të rëndësishëm në drejtim të respektimit të drejtave të njeriut, dhe në këtë drejtim një vëmendje të veçantë ja kemi kushtuar fëmijëve tonë, cilët mund të jenë nesër të gjenden qoftë të dëmtuar, apo në raste të caktuar edhe si të pandehur për arsye sepse nëse mbushin moshën 14 vjeçare ju e dini që kanë edhe përgjegjësi penale. Në këtë drejtim, falë ambasadës amerikane, tani kemi kriju zyrat veçanta për t'i këshilluar, edukuar, para se ata t'ju marrin deklarata, dhe kjo po i ndihmon shumë respektimit të standardeve që ka qenë ndoshta e pa imagjinueshme ne me kriju këto dhëma të veçanta që në parim nëse i shefni menduat që këto fëmijë nuk janë të dyshuar, por kanë ardhur dikon me një dhëmë krejt i nxanë shtëpis, me televizor, me rrethona që e bojnë për një moment me po veten që ka dalë prej këtij rendi ku respektuohet rendi dhe ligji. Një prej drejtave themelore është informimi publik, si kategori e veçantë, që kërkon respektim për faktin sepse nëse qytetarët e Kosovës nuk janë të informuar, konsiderohet që po ju shkelet të drejta themelore, që njeh edhe kushtetuta dhe ligji jonë. Prandaj në këtë drejtim kemi kriju strategji për informimin publik, dhe nëse jeni lexues të portaleve, që besoj që jeni lexues, e shefni që prokurori i shtetit brenda 24 orëve i informon publikun, qytetarët, për gjitha aktet akuzuese që ngrit, për masat e ndalimit që i bën, për kërkesat për paraburgim, për rrugën ndërkombëtare, për urdhër arrestet dhe çështje tjera që lidhen me interesin e publikut. Natyrisht kjo ka ndikuar pozitivisht që qytetari i Kosovës brenda ditës e kupton nëse për një rast ka qenë i atakuar, e kupton se ku ka shku procedura penale. Gjithashtu, me qëllim të efikasitetit, se thash është tendencë që kjo të sulmohet më tepër, Këshilli i Prokurorit të Kosovës në bashkëpunim me ambasadën e Norvegjisë, ambasadorin, dhe shfrytëzoj rastin ta falenderoj, por edhe me implementuesin, përfaqësues të UNDP-s, kemi krijuar procedurat e ndërmjetësimit që kanë të bëjnë me rastet me zgjedh në mënyrë alternative, në mënyrë shumë efikase, në mënyrë ekonomike, pa tendencë me u zgjat hetimet, po me i përfundu me një procedurë të shpejt, duke kompenzu dëmtimin dhe duke zgjedh një pjesë të lëndeve penale të kategorisë lehtë, ashtu siç e ka leju ligji, me zgjedh këtë procedurë. Dhe kjo po shkon jashtëzakonisht mirë, po pretendojmë që në një të ardhme të afërt ta kemi një nivel të lartë të zgjedhjes së këtyre lëndëve në këtë procedurë deri në 30%, ndërsa sot kur po flasim jemi diku mbi 10% dhe është një rezultat jashtëzakonisht i mirë sepse është diçka e re për ne. A kemi sfida? Gjithsesi sfida kemi, sepse ne ballafaqohemi me palë me status të ndryshëm, askush që vjen në prokuri nuk del nga ajo derë shumë i kënaqur, dikush del si dyshuar, dikush del si akuzuar, dikush del si viktime e cila nuk e ka realizuar një drejt themelore, qoftë edhe në kompenzim. Sfida janë këto që ballafaqohemi me gjitha palët. Sfidë tjetër e kemi që Kosova ende nuk është antare e Bashkimit Evropian, e Këshillit të Evropës, dhe natyrisht që vendimet tona nuk munden me u ataku në mekanizmat e drejtësisë ndërkombëtare, dhe kjo sfidë në vete, por po punojmë për çdo ditë që qytetarëve të vendit t'ju ofrojmë drejtësi, cilën e meritojnë, dhe në këtë drejtim e kemi rritur llogaridhënien nëse jeni të informuar brenda
vetëm vitit 2019 kemi marrë vendime me largu shumë njerëz nga detyra pas një kohë të gjatë, me suspendu me unë detyrë, vetëm me qëllim që respektimi të drejtave dhe lirive të njeriut tjetë prioritet. S'po flas vetëm për qytetarë, po flas edhe për palët në procedurë, sepse ne duhet i respektojmë dinitet që ashtu si që kërkon ligjet tona bazike. Duke ju falendëruar për vëmendje, ju falenderoj edhe një herë për ftesën dhe për mundësinë që sot do të bisedoj me student me njerëzit më të mirë që kemi para vetës, e që një ditë do të na zaventësoni të gjithë dhe ne që jemi në këto panele sot. Faleminderit. Faleminderit zoti Hyseni. Gjykatat e Kosovës sipas kushtetuesës janë garantuese për realizimin dhe mbrojtjen e të drejtave të njeriut, njëherë edhe zbatuese të Konvencijës Evropiane për Drejtat e Njeriut dhe këto të drejta faktikisht e drejta për një proces të rregullt gjyqësor dhe brenda një afat të caktuar kohor, e parapar me nenin 6 të Konvencijës Evropiane për Drejtat e Njeriut, do të duheshin të ishin pikë referuese për gjykatat e Kosovës të çdo niveli. Lidhur me respektimin e të drejtave nga gjyqësori, për më shumë fjalën ja bërë të zotit Skënder Çoça, kryetari i Këshillit Gjyqësor të Kosovës. Zoti Çoça, fjala është për ju. Faleminderit, prof. Atëherë, nderuara zonja Bogojevci, ambasador Grondall, avokat Jashari, kryesus Hyseni, Provula, nderuar student, profesor, me të vërtetë është kënaqësi që jam mesin e juve, për faktin se ju sot jeni student, mirë po besoj që shumë shpejt keni me qenë pozita tona që edhe atëherë do të shihni se çka do të thotë edhe garantimi i drejtave të njerit, po edhe mbrojtja e këtyre drejtave. Unë jam kryesuesi i Këshillit Gjyqësor të Kosovës dhe veç deshta që ju informoj pak se Këshilli Gjyqësor i Kosovës është një institucion i pavarur, kushtetues, pra është një kategori kushtetuese, i cili bën menaxhimin e gjithë sistemit gjyqësor të Kosovës. Tema që po diskutohet sot është një ndër temat më të rëndësishme që e preokupon besoj gjithë njerëzimin, jo vetëm vendin tonë apo qytetarët tonë. Edhe padyshim që sfidë është jo vetëm për vendin tonë, por edhe për shumë vende tjera, të cilat ndoshta edhe janë në nivel më të lartë të demokracisë apo të zhvillimit të tyre. Mbrojtja e drejtave të njeriut, padyshim që nuk është vetëm një veprim fisnik në vetvete, por një vërtet krucial se si shoqëritë zgjedhin problemet e tyre, përmirësojnë gabimet dhe përparojnë drejt paqes dhe prosperitetit të qëndrueshëm. Kur flasim për drejtat e njeriut, padyshim që duhet ta kemi parasysh se vendi jonë pra Kosova tani për tani ende nuk është antare e Organizatës Kombeve të Bashkuara dhe mekanizmeve tjerë ndërkombëtar. Dhe në këtë situatë ne nuk kemi mundësi që të ratifikojmë konventën ndërkombëtare mbi të drejtat e njeriut. Mirë po vendi jonë në kushtetutën e saj i ka ngërthyer në tërësi këto konventa që kanë të bëjnë me drejtat e njeriut. Do të mundona mos të përsërit fjalët që do të thanë më herët nga panelistët tjerë. Pra mund të themi se legjislacioni dhe principet ndërkombëtare të drejtave të njeriut dhe lirive fundamentale janë fuqishëm të cekura në Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Po e përsëris pra që Mneni 22 siguron aplikëshmëri të drejtë për drejtë të marrëveshjeve ndërkombëtare dhe në rast konflikti garanton prioritetin tyre në krahasim me ligjet dhe aktet tjera të institucioneve tona, pra institucioneve publike. Kjo krijon një kornizë të kënaqshme ligjore që instrumentet e drejtave të njeriut janë të aplikueshme dhe ligjet të zbatohen. Krahas kësaj, kjo nuk kupton gjithashtu se ne jemi të obliguar që të garantojmë që legjislacioni, politika dhe praktikat e saj të përmbushin kërkesat ndërkombëtare. Mund të themi lirisht se kemi një bazë solide për mbrojtjen e drejtave të njeriut dhe të drejtave tjera fundamentale. Dhe kjo nuk kupton se zotimi dhe ligjet obligon institucionet e Kosovës që premtimet ato që thamë që janë ngërthyer në Kushtetutën e Kosovës edhe të zbatohen. Si pasojë me këtë veprim, institucionet tona, pra ne,
cilët i përfaqësojmë, kemi shprehur gatishmërinë si dhe vullnetin që t'i respektojmë dhe përmbushim obligimet ndërkombëtare për të siguruar dhe garantuar realizimin e gjitha drejtave fundamentale, universale dhe të patetërsueshme të gjithë qytetarëve të Kosovës. Mbrojtja dhe promovimi i këtyre drejtave të njeriut në Kosovë, padyshim që duhet të jetë një ndër prioritetet kyçe edhe për institucionet, por padyshim që edhe për shoqërinë civile dhe gjithë qytetarët. Kjo kërkon një sistem gjyqësor funksional dhe mekanizma më efektiv për mbrojtjen e këtyre drejtave të njeriut. Andaj të gjithë ne, pra gjitha palët, duhet të angazhohemi, pra gjitha palët të përfshira, që të ngrisim të drejtat e njeriut dhe të drejtat e pakicave, padyshim që duhet të bashkëpunojmë gjitha institucionet për të promovuar pajtueshmërinë e tyre me standarde ndërkombëtare të drejtave të njeriut dhe parimeve të sundimit të ligjit. Duhet ta potencojmë që shumica e ligjeve, mos më thënë gjitha ligjet në Kosovë janë të nxjerrura në frymën e respektimit të drejtave të njeriut, por e tha edhe avokati se ne në Kosovë kemi ndryshime të shpeshta legjislative, të cilat edhe pse synojnë që të rregullojnë fushën e drejtave të njeriut, në realitet në praktikë krijojnë probleme shumë të mëdha, sidomos për ne zbatues të ligjit. Po e përmendi veç një rast kur në vitin 2013 vetëm një javë ka pas afat kodi procedurës penale me fuqi. Faktikisht mu zbatu. Vetëm një javë ka pas kohë që ne si gjyqtarë dhe prokurorët të përgatitemi për zbatimin e një kodi, nuk po flas për një ligj, por një kodi të procedurës penale. U përmendëm më herët që se përket drejtave të njeriut, tash kur flasim unë si gjyqtar apo si kryesës së Këshillit Gjyqësor, kryesisht ndoshta më shumë duhet të fokusohem te në një gjashtë, e përmendi edhe profesori. Kemi kritika, e di që kemi kritika se përket zgjatjes së procedurave gjyqësore, për shkak se fokusi më i madh ose qytetarët kërkojnë që të realizojnë të drejtat e tyre, ta gjejnë drejtësinë e tyre. Nëse më pyetni se a ka zhvillime pozitive në këtë drejtim, mund t'ju them lirisht se po, ka zhvillime pozitive, ndërsa nëse më pyetni se jeni i kënaqur, ju them që jo. Po e mundona me ilustru këto me shifra, nëse para 2 viteve është folë për 400 milion në gjykatat tona të pakryera, sot, derisa po flasim, janë 200 milion të pakryera, që për mendimin tem po besoj që jemi në hapat mirë që ky numër të zhvillohet më të tjerë dhe me zvogëlimin e numrit të landëve atëherë padyshim që edhe rastet do trajtohen më shpejt në gjykata dhe qytetarët do ta marrin drejtësinë. Avokati përmendi një vit prej 5 vite, unë nuk e di që është bërë kjo analizë, mirë po nuk është e vërtet që 5 vite zgjat procedura për një land. Ka, nuk po them që s'ka land, mirë po nëse marrim vendimet ose interpretimin e gjykatës evropiane e drejtave të njeriut, kur flet për ninin 6, ka dhënë interpretimet këtë interpretim se përket kohëzgjatjes së trajtimit të një lande. Gjykata thotë kështu, që të përcaktohet sakt se ai respektuar të drejtat që burojnë nga nini 6 i konventës, pra konventës së problemet të njeriut, duhet kemi parasysh rastin konkret. Pra të merrem parasysh atë një rast caktuar, ndërlikueshmërinë e rastit, sa palë janë të përfshira, sa ekspert janë dëgju, sa prova janë mbledh, sa seanca janë mbajt. Pra merren parasysh shumë kritere në mënyrë që të përcaktohet se për një çështje apo për shumë çështje është zbatuar apo nuk është zbatuar në një 6 i konventës. Nuk po duhem tash me fol për raste konkrete, po e përmendi kryesuesi i Këshillit Prokurat që ne jemi tu punu edhe në aspektin e ndërmjetësimit, pra që mos shkojnë gjitha çështjet në gjykat, por më shumë të fokusohen në zgjidhjen alternative të çështjeve, ndërsa kur flasim për gjyqësorin, ne vazhdimisht jemi të marrë trajnime për gjyqtarët tonë, që trajnime këto që ndërlidhen me aplikimin e konventës. Ne jemi fokusuar në ato që gjatë marrjes së vendimeve tona, edhe marrjes së vendimeve, po edhe përpilimit të këtyre vendimeve të fokusohemi apo të referohemi në vendimet që gjykata e drejtë të njeriut i merr për çështje të caktuara. Për fund ju falenderoj edhe një herë për ftesën, padyshim që ishte kënaqësi që jam këtu në këtë kolegj, që bashkërisht të diskutojmë këtë temë shumë të rëndësishme. Ju falenderoj shumë.
Faleminderit zoti Çoçaj, po përse I avokatin e kim mbi kokë, apo kërkon fjalë. Që ato e ka punë avokati. Për hir të korrektësisë, u përmend nga avokati I popullit e nxori këtë informat, bëhet fjalë pikërisht për deklaratën e kryetarit të gjykatës së apelit në konferencën e 9 vjetore ku ishit edhe ju prezant zoti Çoçaj, në cilën ai deklaroi që afati mesatar për zgjedhjen e Londës është 5 vjet. Prandaj pi referon deklaratës së kryetarit të gjykatës së apelit zotit Hashon Shala gjatë ditës konferencës, siç thash ku ishin prezant edhe ju edhe unë. Edhe e dyta gjithashtu, për një argument tjetër është shtesë, ne gjatë vitit kaluar kemi publikuar diku 28 raporte për raste individuale, ankesa qytetarëve që na adresu tek ne, edhe ne kemi bërë pastaj një mesatare për këto 28 raste, të cilat e kemi publikuar bashkërisht në një raport veçantë, edhe mesatare neve na ka dalë për këto ankesë që na adresu te na, që çdo më thonë që është pasqyrimi e gjitha rasteve tjera në gjykatë, por neve na ka dalë që këto ankesa mesatare ka qenë 8.5 vjet për të përfunduar një proces gjyqësor, edhe këto janë referencat që unë I përdora. Faleminderit zoti Ashaj për sqarimin. Tani kalojmë në pjesën e dytë ku do të prezantohet platforma për të drejtat e njeriut, që thamë në fillim e financuar nga qeveria norvegjeze. Është një platformë e cila do të ndihmon gjitha kategorive, të nis prej studentëve, profesorëve, mandej gjyqtarëve, prokurorëve dhe gjithë ata të cilët pra do të merren me fushën profesionale, do thotë këto dhe fushën hulumtuese shkencore të cilat kemi. Tani për pak fjalë për përmbajtjen e kësaj platforme, e japim fjalën avokatit të popullit, I cili nga java kalume, e cila ishte publikisht e lansuar në bibliotekën kombëtare, tani mund ta konsiderojmë edhe si pronë tash avokatit të popullit kjo platformë, mandej të tjerë do të kenë kyçje. Ne shumë veton, atëherë do të jem shumë praktik, bëhet fjalë për një platformë, një mjet pune që bazohet në teknologjinë informative, edhe që I referohet zbatimit të drejtave njerëzit. Kemi dashur me lidhë këto dy gjana që kemi gjatë gjithë kohës në dispozicion, edhe që në përdorim gjanë në Kosovë. Pse e kemi bë? Për të shtuar zbatimin e të drejtave, për të shtuar lidhëmërinë e standardeve ndërkombëtare me të drejtat e njerëzit edhe ligjeve vendore, për të lehtësuar interpretimin e të drejtave njerëzit në vend, edhe thjesht për besu në avancimin edhe progresin që mujmë I bën nëpërmjet teknologjisë informative që shpeshherë nuk I kushtojnë vëmendjen e duhur. Tani më është mjet pune për secilin, në secilën familje pothuajse edhe fëmijët tani më përdorin telefonat të mençur edhe kanë çështje të pakufizuara në rrjetin e internetit, edhe që kjo jep mundësi të pakufishme. A duhet me shku me këtë trend, po besoj unë, edhe ne këtë çka kemi bërë ka qenë prezantimi një modeli që kemi pa një shtet tjetër që kanë përdorur për mënyrë shumë të kufizuar. Bëhet fjalë për institutin danez të drejtave njerëzit, cilët kanë bërë një platformë elektronike në cilën e kanë prezantuar konventat edhe listën e konventave ndërkombëtare me një anë, ndërsa në anën tjetër kanë nxjerrë tekstin e konventës dhe kanë pasqyruar në faqen e njëjtë. Domethënë gjithë ata që janë marrë me këto konventa ose me studimin e këtyre konventave ka pasur një punë më të lehtë sepse veç kanë bërë selektimin edhe interpretimin e dispozitave që referonin drejtë të caktuara. Masë ne Kosovë, pikërisht avokati I popullit, mendum që kishte shumë më zhvillu këtë platformë me pasuru ndoshta për nevojat tona vendore, edhe vendosëm që të shtojmë kolonën e dytë, të nxjerrim gjitha ligjet tona të Kosovës që kanë referencë me një drejtë caktuar, tu e përmend ligjen, mirë po tu e nxjerr edhe nenin përkatës të dispozitës së cila flet për atë drejtë. Shkum pastaj edhe një hap tjetër, morëm praktikën e gjykatës Evropiane të Strasburgut dhe vendosëm prapë lidhëmëri drejt për drejt me konventin, me ligjin edhe me rastin që ka gjykuar gjykata Evropiane, për të përfunduar me opinionet të avokatit të popullit, të gjitha këto janë me një çështje shumë të lehtë me një klikim, edhe shihem shumë thjesht pe kujdo që planifikon me përdorë. Mbi të gjitha është dedikuar me opinionet të gjanë, jo vetëm praktikuesve të ligjit, por gjithë ata që doin të pasin informata më tepër për këtë punë. Është pa pagesë që është më rëndësi. Nuk kërkohet kur farandarsimi, është thjesht për t'ju dedikuar opinionit të gjanë, mirë po më shumë të praktikuesve të ligjit për me pas një arsyetim të mirë. Nëse më pyet dikush, po mirë avokat, cili është përfitimi për kësaj databaze, unë lëshëm me thonë me kompetencë të plotë, që ndihmon sistemin gjyqësor, ndihmon sistemin prokurorial, sepse arsyetimin e vendimeve për çështje të caktuara që kanë në procedim e kanë çështjen e zgjedhur. Pse? Ta zonë veç me një rast, nëse flasim për ta zonë për një drejt caktuar, u përmend këtu gjykimi I drejtë banania fatit të arsyeshëm kohor, janë disa ligje dhe dispozita ligjore që janë të mbruar në ligjet shpërndame që I referohen asaj drejte.
Në praktik kemi pa dikun 16 ligje të ndryshme që janë fuqi sot që referon pikërisht një drejtë në shumicën e rasteve gjyqtarët ose ekspertat ose juristat nuk e kanë vëmendje sepse nuk e mendojnë që një dispozit tjetër diku me ligj tjetër mund të flas për një situatë tjetër. Prandaj të narktojmë pasqyru me një klikim është gjithçka para vetes, edhe po mendoj që e pasuron sigurisht arsyetimin e vendimeve çfarë do qofshin ato administrative apo tjera në lidhje me të drejtat njeriut. A kemi bë punën më të përsosur të mundshme? Definitivisht jo. Vlerësimi jam është kemi bën një hap të mirë. E dyta, neve na kishte ndihmuar shumë nga kushdo që e vlerëson edhe e sheh këtë platformë edhe e përdor bilespaku për qëllime fundit hulumtuese, na japin një sugjerim, një këshill, neve na thon avokat, ndoshta kishte mund me bëu edhe këto, në mënyrë që ta pasurojmë edhe matutje dhe vetëm një mënyrë është për me avancu më tej. Për të përfunduar ndoshta me një konstatim një aktivisti i drejtave njeriut të Amerikës, i cili thot ne si shoqëritet kemi probleme, por problemet janë çmimi që duhet pagu për progresin. Nuk kemi qysh me ecë përpara, nëse nuk fillojmë më marr me problemet dhe nëse nuk i trajtojmë ata. Nëse unë kam arrit me bëni platformë, sigurisht se disa tjerë kanë avancuar hala më mirë se sa që kemi bërë na, edhe është formë e ecjes përpara dhe progresit. Prandaj nuk shall ndal shumë për të folur sepse ndoshta vetoni e bën prezantimin edhe ne demonstrim shumë thjesht për të pasur si funksionon kjo dhe sa e lehtë është. Është bërë mendimin gjeneroze të ambasadës norvegjeze me përkrajën e UNDP-s edhe me angazhimin e ekspertëve ndër të cilët ka qenë edhe zoti Vula si profesor i cili ka angazhuar për të bërë selektimin edhe identifikimin e gjitha këtyre dispozitave që janë referente e kemi ardhur kështu që ka menaxhuar nga UNDP-ja gjithë këtë proces edhe në një shumë përkushtuar me vullnet të madh. Edhe pikërisht janë këto potenciale dhe kjo energji dhe ky vullnet që kanë rezultuar me këtë projekt që është unik në Ballkan, ju siguroj që dikush tjetër nuk e ka një platformë të zhvilluar deri më sot, po besoj që edhe matutje, edhe më gjëra shtetit tjerë nuk kanë bërë diçka të tillë, po veç për me dëshmuar që kur gjë nuk është e pamundur nëse kemi vullnet dhe kemi ide pa kreative, që shpirë çast problemeve shoqërore. Faleminderit zoti avokat. Me tha avokat që njëri prej 3 ekspertëve të vendor, të cilën e kemi mbi popullu këtë bazë, jam edhe une, nuk ka qenë punë e lehtë, sepse është dashur me ulëmtuar shumë ligje, si sa dhe avokati ka pas një numër shumë i madh ligje që janë referuar një çështje të caktuar, po ne kemi nxjerrë një 2-3 që lidhet me fokusin e një shkelje, faktikisht një të drejtë e cila është e garantuar me Kushtetutën e Kosovës. Pra në platforma e cila do të jetë tash publike edhe pak kohë për shkak se është një çështje teknike e do të jetë në websajtin e avokatit popullit. Aktualisht unë kom hi me një tjetër ku kemi punuar, mirë po kjo do të ketë edhe pamja. Kjo platformë faktikisht përfshin nenet e Kushtetutës, e kapitulli 2 të Kushtetutës Kosovës që nisën te nenet 23 që ka të bëjë me dinjitet deri në nenin 56, do thonë të Kushtetutës së Kosovës ku përfshihen të drejtat e njeriut. Dhe në këtë bazë ne tash si hulumtues edhe gjyqtarë kudo tjetër do ta ketë shumë lehtë sepse klikon në fokusohet në një të drejtë, për shembull drejta e dinjitetit, po për shkak se këtu është në varg dhe aty që pak më ndryshe që ju del këtë shumë më lart. Tash, në kuadër të asaj të drejte, janë paraqit instrumente të ndërkombëtare, që po shkojmë me klikim këtu, për shembull është pakti ndërkombëtar për drejtat civile dhe politike, ku nëse klikojmë në gjitha, atëherë në një rrjet i pakti ndërkombëtar për drejta civile politike faktikisht e familjarizon këtë nen me nenin e Kushtetutës që ka të bëjë me dinjitetin. Po nuk është vetëm kjo, për shkak se këtu kemi shumë, domethënë, konventa të cilat lidhen, pra secila ka me një paragraf ku lidhet me nenin, se tash vim te pjesa tjetër. Tash, e thamë në fillim që kjo platformë nuk përmban vetëm këto instrumente ndërkombëtare, po i kemi bashkangjitur edhe ligjet nacionale që kanë të bëjnë me dinjitetin. Dhe nëse klikojmë këtu, tregoj të gjitha, atëherë del. Për shembull, ligji për mbrojtje nga diskriminimi, me nenin 23, paragrafi 6 e jep, domethënë, atë kuptimin që ka të bëjë për një mbrojtje të tillë. Mandej kemi ligjin për mbrojtjen e të dhënave personale, parimi i lishmërisë, drejtësisë, transparencës, kodi i drejtësisë për të mitur, gjitha këto ligje nacionale të cilat përfshihen këta mos më përsërit shumë shpesh. Pastaj, kjo platformë përmban edhe vendimet e Gjykatës Evropiane, një përshkrim i shkurtë i një vendimi i cili lidhet me dinjitetin dhe këtu mund ta prekim gjithashtu klikojmë te show all, edhe është një përmbledhje e shkurtë ku është dhënë një vendim i Gjykatës Evropiane
sej që thot, diskriminim ka pas rasonë, trajtim të referuese dhe mënyra. Kemi edhe disa mende tjera që janë pika referuese për një rastin e tillë kur kemi të bëjmë të dinjiteti. Por nuk është vetëm kjo. Ne në këtë platformë janë edhe raportet me rekomandimet të avokatit të popullit, i cili jo është drejtuar institucioneve të ndryshme, do të thënë palëve përgjithëse, dhe aty në rekomandim është një rast ex officio dhe klikohet hap rekomandimin dhe në këtë rekomandim pra ka qenë një rast me numrin e rekomandimit, do të thonë ex officio rasti, ku ka të bëjë me menaxhimin dhe mirëmbajtjen e varrezave. Ka qenë një rast ku i është drejtuar avokat për shkak të mos mirëmbajtjes së ato. Edhe drejtohen gjitha institucioneve dhe në fundit, përveç analizave që është bërë, do thotë në kuadër të këtij raporti me rekomandim, atëherë ka ardhur deri te pjesa e dytë ku fokusohet rekomandimi se çfarë veprime duhet të ndërmirren nga ana e institucioneve për riparimin e kësaj shkelje faktikisht gjendjes. Është një raport me shumë faqe dhe i është drejtuar gjitha komunave të Kosovës që kanë bërë do thotë me mirëmbajtjen e varrezave. Dhe këtu nuk është vetëm ky, kemi edhe rekomandime tjera të cilat pra kanë bëjnë me në këtë bazë. Tash nëse kemi, si më thonë, ndonjë nevojë për të shikuar në tjera të kushtetutës, është e njëjta procedurë, nëse mos merrem kohë, barazia para ligjit e gjitha ato që janë parapamje kushtetutës, kështu që mos merrem kohë, keni të njëjtën mënyrë të klikimit. Mirë po, nuk janë vetëm këto. Pjesa dytë ka të bëjë edhe me objektivat e zhvillimit të 1000 vjeçarit, domethënë 2000 deri në 2030. Dhe tash janë 17 objektiva të zhvillimit 1000 vjeçar, në të cilën Kosova, Kuvendi i Kosovës kanë zgjedhur një rezolutë për aplikimin e këtyre objektivave dhe avokati i popullit ka pa parasysh që edhe këto të jenë pjesë e kësaj platforme dhe edhe këtu kemi pas, si më thonë, disa veprime ku janë indikatorët të cilat që janë nishin, deri në vitin 2030 duhet zhduket vaksia ekstreme, mirë po këtu kemi bart, po është pjesa e kësaj ku nuk për shkak të hapësinës, është të hapi një, se po duhet me dalë se s'po shifet, the goals, target. Hapësina është shumë e ngushtë, mirë po ku ju kur ta hapni e keni. Edhe te këta indikator dalin të gjitha këto instrumentet ndërkombëtare të cilat që keni me numra këtu, se për shembull, mirë po në këtë platformë ne kemi futur edhe ligje të Kosovës të cilat mund t'i përshtaten, po ka nga një nend me cilën nuk mund t'i përshtatet kjo në këtë formë të kësaj objektiva zhvillimit. Pra, këtë platformë mund gjatë javës së ardhshme më duket do të jetë ajo funksionale, avokat. Gjatë javës së ardhshme do të jetë në website-in, do të jetë linku ku keni qasje publike, do thotë gjithkush kush është i interesuar me po. Kjo ishte në pika të shkurta sa i përket kësaj platforme, do të jetë kontribut dhënëse për gjitha kategoritë, do thotë të cilat kanë nevojë për hulumtime, trajtime apo dhe vendime të gjykatave, të cilat do thotë duhet të arsyetohen, mund thirrën ta shfrytëzojnë këtë platformë. Avokati i popullit ka paraqë që do të jetë edhe pjesë e prezantimit në institucionet e drejtësisë, do thotë në prokurori, gjyqësi dhe gjitha institucionet ku ka nevojë, kështu që është një punë shumë e dobishme. Ju falenderoj për angazhimin që keni pas deri tash në implementimin e gjitha drejtave njeriut, fokusin që keni pas në promovimin e tyre. Tani është koha për pyetje, edhe ju secili kush është interesuar mund t'i adresohet panelistit edhe përgjigjen e marrni më një herë. Urdhënia ka pyetje?
Unë jam Leandri Thunje, jam student I juridikut të vitit 2. Edhe e kam një pyetje për zotërin ambasadorin. Mr. Ambassador, do you think that the issue of visa restrictions put on the citizens of Kosovo, even for traveling to other European countries, is a violation of human rights, namely freedom of movement, especially given that Kosovo's independence has been recognized by 23 out of 28 member states of the European Union? Thank you. Well, first of all, I'd like to say it's an excellent question, but it's very difficult to answer. Personally, if it was up to me, I would have granted visa access or free access immediately. But I don't decide on these things. What I can tell you is that when the decision is taken that the visa liberalization is being introduced, Kosovo will have the same access also to Norway. Bear in mind that Norway is not a member of the EU, but we are members of Schengen. So there is an extra little bit of territory to the north you can travel to when this happens. Is it a violation? Legally, maybe not. Politically, people might say, you know, some might point to the fact that that could be some sort of a political discrimination. And it seems a little bit funny when you have a number of countries in Georgia, Ukraine, Moldova granted with very little conditions, if none at all, in recent years. But let's see. It's to the Brussels and the EU community to decide on this. But it's a good question. So I think it's an item to think carefully about. Yes. Thank you, Mr. Ambassador. Ornani tjetër, që Majlinda. Jepja mikrofon. Shëndetje, Majlinda Belegov, faleminderit që jeni në mesin ton, kolegjin ton që po na bën çdo ditë më interesant me tema shumë interesante, sidomos për drejtat e njeriut pas që java e drejtave të njeriut. E kisha pas një pyetje për avokatin e popullit, me që çdo ditë po diskutohet për klimën, për ambientin e ndotur, edhe po shohim që Prishtina është një prej qyteteve më të ndotura në Bashkimin Evropian. Me që është edhe drejtë e njeriut, e drejta për me jetu një midis të pastër, që I takon gjeneratës drejt drejtave të njeriut, ju kisha pyet avokati popullit, a ka ndërmarrë diçka në kuadër të Republikës së Kosovës për mbrojtjen e ambientit spaku, pastaj dhe çështje tjera. Faleminderit. Për që një drejt për drejt, po, kemi një mori raportesh që kemi publiku për gjatë viteve sa për këtë drejtës ambientale, edhe që po ka informata jashtëzakonisht shqetësuese, ndoshta për këtë rast do duhet përmend një në raporteve që ne kemi trajtuar, edhe që ka të bëjë me ndotjen e ambientit nga materiali I azbestit, është raport publik që ka adresuar gjitha institucionet të vendit, edhe për mendimin tim personal është njëra prej situatave më të rrezikshme që ky vend ka pasur për këtë përdorimit të azbestit. Keni parasysh bëhet fjalë për një materie e cila është përdorur për një kohë gjatë si material ndërtimor për shkak të kostos lirë që ka pas treg ekonomik të vendit, edhe që është përdorur nga pothuajse çdo familje. Tani më, ky material gjendet I shpërndam anë mban vendit, por nuk ka një qasje të strukturuar të organizuar për shtetit për largimin e kësaj materie, e cila në viteve të 80 dhe 90 nga Gjykata Evropiane e Strasburgut është konsideruar si materie kancerogjene, bile njëri prej kancereve më agresiv të organeve të frymëmarrjes përkatësisht të mushkërive, ka marrë edhe emrin mbi bazën e një fibre e cila gjendet në azbest dhe e cila në mënyrë pashmangshme shkakton këtë lloj kanceri jashtëzakonisht agresiv. Për të kaluar ndoshta te rasti I Hanit e Lezit që ka qenë fabrikë ku është prodhuar kjo materie, edhe për të kaluar ndoshta te situata tjera kur disa komuna ende vazhdojnë me pas gypa të ujësjellësit me këtë materie të azbestit, është Fushë Kosova dhe Gjelani që një pjesë të ujësjellësit e kanë ndërtuar me këtë material, edhe deri te materialet tjera që gjenden në pollazet të anekseve shtëpive tjera që vazhdon të jetë kontakti drejt për drejt me qytetarin. Sa është rrezikshme veç e thash, standardet ndërkombëtare implikojnë detyrime shtetit që këtë material ta largojnë në mënyrë të organizuar në shpenzimet veta,
që të vendosin, të agroposin edhe 10 metra thellësi, të shënohet me GPS, në mënyrë që edhe brezat e ashtë mos vinë në kontakt me këtë substancë që konsiderohet e kontaminuar dhe që konsiderohet jashtëzakonisht kancerogjene. Raporti ka qenë publik edhe në momentin kur e kemi nisë, ne themi drejtën ku pasi shqetësim, mos po shkaktojmë një panik në opinionin publik, për cilin normalisht edhe unë bëhet një pjesë përgjegjësisë. Mirë, po mbi gjitha është detyrimi i shtetit. Dhe më ka qenë i befasum për të keq në anën tjetër ku kompani heshtin edhe nga opinioni publik, mirë po edhe nga autoritetet publike sa përket një çështje të tillë e cila rrezikon shëndetin për çdo ditë secili qytetar. Në rast i Hanit të Lezhit tashmë është drejtuar në procedurë gjyqësore, ne kemi thënë një opinion në cilësinë e mikut gjykatës ose amikus kurije për dhomën e posaçme në gjykat, sepse një grupi familjarëve të tyre punëtorëve që kanë punuar në fabrikën e Hanit të Lezhit kanë kërkuar përqindjen e përfitimeve për shkak të privatizimit ndërmarrjes, edhe ne pastaj në bashkëpunim me avokatë kemi thënë që përveç saj duhet kompenzuar sepse shumica aty në punëtorëve që kanë punuar në fabrikën e Hanit të Lezhit është evidente që kanë ndekë si pasojë e kancerit. Edhe gjykata Evropiane ka numër i raste që ka trajtuar në formë të tillë. Po veç një anë për tyre për të mos sparkohet ndoshta për raste të tjera. Rastin e fundit e kemi pas në lumin Sitnica kur ndërmarrja e kekut ka hudh, sigurisht ata që kanë fluturuar me aeroplan në afër Slatinës kanë mund me poni liçeni i katër dogun për dritares atje, edhe është thjesht një ujë toksik e cili për shkak të hirit që është mbulluar atje dhe për shkak të interesit që ka pas keku për transportuar prej Kosovës B në Kosovën A në vendet ku përpara është nxjerrë ngjille, tash e mbushin me aty me përzierje të ujit. Uji edhe hiri bie poshtë, mirë po ajo substancë krijohet pastaj për shkak të gëlqyrës që përdoren ata si materie industriale që e zvoglon këto substanca toksike, mirë po arrit vlerën e pH-s të ujit. Kur kemi shkuar në matje bashkë me ekspertë kemi bën vend ngjarjes, vlera pH-s ka qenë dikon 12 pikë diçka. Po megjithatë është vlera pH-s 12. Për ata që mund mos jenë familjar me vlerën e pH-s 12, i bie që është e barabartë me vlerën e domestosit që përdoret në pranvesni për pastimin e baktereve e tjera tjera. E ajo hudhet drejt për drejt në lum, gjasat për mbjetu çfarë do gjallëse dhe baktere në fundit janë kur fare hiç. Edhe përfunduar ndoshta me një epilog që kam qenë dëshpëruar jashtëzakonisht shumë, në një kohë kur pati vërshimet për shkak të rreshave atmosferike, lumi doli për shtatit Sitnica, kaloi te pjesa e kekut atje, tërhoqi pjesë të deponive të fenolit dhe i futi ato në lum. Lumi pastaj normal qarkullon hyn në Serbi atje, mirë po Serbia ka vendosur senzor që maten në një rregull 24 orë ndotjen e lumit, edhe për menjëherë janë alarmuar, ndërkohë kanë pa ditë Kosovën në gjykatë arbitrazhi edhe Kosova ka paguar 200.000 euro dëmshpërblim për shkak që u ka ndot aty në lumin e që bie, në fakt e ke ndot lumin tonë, ke ndot oborrin tonë, i paguan tjetrit dëmshpërblimin për ndotjen që i bën vendin tonë. Edhe është paradoks në vetvete, ndërsa qytetari i Kosovës i cili vazhdimisht kërcënohet nga këto ndotje të tilla nuk ndot kurrë. Ligji për mbrojtjen e ajrit nga ndotja që është fuqica sa vite, vitin e kaluar ka pasur një dëgjim në Kuvendin e Kosovës dhe Komisioni Parlamentar kishte të gjitha autoritetet që të implikuar në këtë ligj. Janë 9 dispozita të cilat parashikohen ka 2 obligime për secilin autoritet, 2 për nivelin komunal, 2 për nivelin qendror, 2 për operatorët ekonomik dhe një dispozitë tjetër flet për koordinimin e këtyre institucioneve. Asnjë prej institucioneve nuk është sfiduar lidhur me këtë çështje, ndërsa ka pas parolla tilla sikur ndotja e ajrit vije për shkak të pozitës gjeografike të Kosovës, që janë absurde në vetvete, ose ndotja e ajrit bëhet 30% për amnistive, 30% për thëngjillit edhe 30% për çështjeve të tjera ose fenomeneve të tjera, që janë absurde për ndëgjues sot në këtë vit, po sidoqoftë ka qenë shpjegime që Komisioni Parlamentar nuk ka arritur kurrësi të ngritë përgjegjësinë dhe llogarithanin, edhe pse ligji për mbrojtjen e ajrit nga ndotja në mënyrë specifike implikon detyrime për operatorët ekonomik, për komunat edhe për qeverinë. Sigurisht kam shumë çka për tonë, po për shkak të fyzimin është të ndalim. Faleminderit zoti avokat. Vetëm një pyetje për shkak të obligimeve të panelistëve, ne duhet ta ndërpresim pas kësaj pyetje. Përshëndetje, unë jam Gentiana Asani, studente e administratës publike. Spari faleminderit që jeni në mesin tonë, edhe që po i shpërndani këto informata me ne. Pyetja ime referohet zotrit avokatit të popullit, zotrit Jashari. Çfarë kompenzimesh, me qenë se i përmende disa kompenzimet që bën gjyqi, çfarë kompenzimesh mund përcaktoj gjyqi për të drejtat e njeriut në rast se vërteton shkelje të ligjit apo shkelje të këtyre të drejtave? Faleminderit. Ne shumë, gjithashtu pyetje shumë me vend, ne para disa kohësh gjithashtu kemi bërë një raport edhe kemi adresuar gjithashtu Këshillit Gjyqësor, ne kemi marrë përgjigje gjithashtu nga Këshilli Gjyqësor nga përkatësisht zoti Skënder, se do të trajtojë shumë shpejti. Ideja është që ky vend edhe ky shtet duhet marrë përgjegjës për shkeljen e drejtat njeriut. Ky është parimi themelor ndërkombëtar, e tha gjithashtu ambasadori gjatë fjalimit të tij.
është relacioni shtetit me qytetarin. Edhe nëse muj me thjeshu, edhe më falin nështë për këtë lloj digresioni që pe e bëj, nëse ju si qytetar kaloni në qytetin e Prishtinës edhe ndodhë që të kaloni në semafor në drejt kuqe, sigurisht se do të hasni policin i cili do të ndëshkoj ose do t'ja shqiptojnë një gjobë. I njëjti parim duhet zbatot edhe për shtetin kur shteti të supozoj figurativisht kalon në semafor të kur ju ka shkel drejtin. Edhe ai duhet dënohet edhe të paguajë gjobën, Edhe këto është ideja e mbrojtjes së ciklit të drejtave të njeriut. Nuk mund të konstatosh shkelje të drejtave të njeriut me një akt gjykim, me një vlerësim, edhe shërbeja si akt deklarativ ta mosh shpejt ta vosh një kornizë, përderisa shteti nuk ka pagu para edhe damin që ka kriju. Në Kosovë fatkeqësisht pjesën më të madhe kjo nuk ndodh, rastet më emblematike kemi pasur rastin e Diana Kastratit, e cila ka përcjellë një zinxhir komplet të institucioneve gjyqësore nga gjykata themelore apelit supreme dhe kushtetuese. Mirë po asnjë nga këto vendime gjyqësore nuk i ka shërby familjes për të marrë kompenzimin meritor për shkak se shteti ose gjykata themelore në këtë rast është gjetë fajtore sepse nuk e ka zbatuar ligjin si duhet, edhe me çrasti ka shkel drejtën asaj për një gjykim drejt brenda një afati të arsyeshëm kohor. Në Kosovë kur i pyet institucionet pse nuk bojnë kompenzime, thonë nuk kemi ligje. Mirë, për me hekit farbarë, ne propozum hartimin e një ligji procedural bashkë me Këshillin Gjyqësor, në mënyrë që gjykatat ose gjyqtarët mos ankohen më që s'kan një ligj procedural me cilën pastaj këta bojnë vlerësimin edhe kompenzimin e drejtave të qytetarëve. Është vetëm karrike dom këtë sistem që s'ka funksionuar dhe vazhdon të mos funksionojë, pikërisht për shkak të përgjegjësimit të shtetit. Përmendni zoti Çoçaj këtu numrin e rasteve që në procedurë gjyqësore. E keni shumë të thjeshtë për me bëni kalkulim edhe besoj kish dalë hulumtim shumë interesant. Gjykata Evropiane e Strasburgut nuk lëshon asnjë rast në cilin konstaton shkelje, gjykimi i drejtë, brenda një afati të arsyeshëm kohor pa e shqiptuar kompenzimin qytetarit, viktimës kësaj shkelje. Minimumi, veç nëse llogaritni shpenzimet procedurale, që zakonisht mund me marr shumë për diku 1000 euro, llogaritni herë 200.000 rastën procedurë, secili prej tyre besoj të i kalon këtë numër, edhe pavarësisht mund me kriju një ide sa mund me kon kompenzime që i referohet veç shkeljes për gjykim drejt, pa i përfshirë drejta të tjera fare hiç. Edhe Kosova, kur e përmendëm që është jashtë këtyre mekanizmeve ndërkombëtar kontrollit, e psojmë pikërisht për këtë se Kosova nuk mbikëqyr këta mekanizma ndërkombëtar. Nuk ka kusht, nuk ka një vendim gjykate ndërkombëtare e cila i thotë shtetit kimë pagu edhe ky shtet pastaj detyrohet të kompenzojë. Përveç që kemi dështuar këtë drejtim, kemi dështuar në shumë rënë në drejtim tjetër, kur gjykata Evropiane e Strasburgut ja ka akorduar Kosovës ose qytetarëve të Kosovës një mundësi për të kompenzuar. Edhe shteti s'ka bërë kur gjë hiç. Njëra prej rasteve më tipike ka qenë rasti i gruajtit kundër Serbisë në vitin 2012, me të cilën vlera e shumës që është dashur të paguajë Kosovës ka qenë mbi 200 milion euro. Edhe që ky rast kur ka kaluar në Komitetin e Ministrave që është organ ta çoj përmbaruesi i Këshillit të Evropës ose gjykatës Evropiane e Strasburgut, i ftuar të dyja shtetet, Kosova dhe së bashku me Serbinë. Gjatë 3 viteve Serbia ka çuar 3 opinione Komitetit të Ministrave duke i bështetuar zbatimin e drejtës, Kosova ka dështuar gjatë gjithë kohës ka pas rezultatin 0, nuk ka pas asnjë opinion që ka dërguar gjykatës Evropiane dhe kemi humb 200 milionë euro. Sa buxheti total brenda një viti kalendarik që ka vendi i ynë. Pavarësisht kjo është shumë. Tani më është një rast tjetër Alešić kundër Serbisë gjithashtu e bëhet fjalë për kompenzimin e qytetarëve që kanë pas kursime bankare para luftës në bankat e asaj kohe. E gjykata Evropiane e Strasburgut ka detyruar Serbinë kanti kompenzoni gjithë këta qytetarë në gjykimin e gjykatës Evropiane cilësohet që është shuma diku 300 milion euro, e me të cilën Serbia është detyruar që të krijojë procedura dhe hartoj ligj. Ligji është nxjerrë korrekt. Edhe afati ka qenë deri më 23 dhjetor, domethënë për 4-5 ky afat mbyllet. Para 3 muaj ditë ne i dërguam letër ministrit të drejtësisë, ministrit të financave, guvernatorit të Bankës Qendrore dhe ministrit të punës me qenie sociale për të koordinuar si detyrë shtetërore edhe për të njoftuar qytetarët që mund të kenë këtë lloj probleme, sepse shumica prej tyre e di që kanë edhe vlezat kursimeve të ruajtura, edhe që asnjë prej këtyre zyrtarëve nuk është përgjegjës kësaj kërkese për të koordinuar dhe për të marrë barrën e qytetarëve për të lehtësuar procedurën, sepse kemi një zyrë ndërlidhëse në Beograd, mjafton 2 jurista në Ministrinë e Punës me qenie sociale që në qendër të Prishtinës, për dhënë njoftim për tonë gjithë ata që kanë probleme, cilës kanë mund të ngasu borxhet nga bankat asoj ku mund paraqitin këtë zyre pe datës kaç deri në datën kaç ose pe këtij orari, le të bin dokumentet, fotokopiohet materiali, dërgohet në zyrën ndërlidhëse në Beograd, zyra ndërlidhëse përcjell te banka përgjegjëse, edhe me këtë qëllim ose me këtë synim e ke përmbush një obligim procedural, pastaj çështja e Komitetit të Ministrave, mirë po e ke përmbush detyrimin që e ke. Nuk ka ndodhur asgjë kurrë deri më tani dhe vlera si thash është diku 300 milion euro në aktgjykimin e gjykatës Evropiane në Strasburg, por veç 2 raste që deshta me dëshmu që në të dy anë shteti edhe përgjegjësia e shtetit shkon për te këtyre masave që dëmton shumë rënd, jo vetëm perspektivën, mirë po në aspektin ekonomik dhe financiar të vendit, sepse interesi kishte qenë këtë tjetër 300 milion atje, 200 milion ka, po bojnë dikun 500 milion total.
Faleminderit zoti avokat. Një sqarim zoti Hyseni e ka. E tha shumë drejt avokati, mirë po dua të theksoj diçka se Kosova e ka një ligj për kompenzimin e viktimave të krimit, mos që 4 vite. E ka dhe një komision që punon për kompenzimin e viktimave të krimit. Po, unë po flas për viktimat të krimit, ku ka mundësi me detu dhe për shkeljet të drejtave procedurale, që drejtat themelore, në këtë drejtim e ka një avancim, sepse askush në rajon nuk e ka ligjin. Nuk do të thotë se kompenzimi ju e dini bëhet në procedurë penale civile, mirë po është kriju diçka një mekanizëm i veçantë për shkak të jo efikasitetit, për shkak të situatave, sidomos vrasjeve, kur moralisht ato kërkojnë damshpërblim për shkak dëmtimit procedurës, për shkak të vonimit, nëse mund të them edhe të çështjeve të kompenzimit, veprojnë. Dhe janë kompenzu. Disa prej viktimave di që aktualisht nuk ka të funksionu komisioni për faktin që një pjesë kemi dhënë dorëheqje unë për shkak të pozitës që kanë dalë kryesues, sepse kanë qenë për 3 vite anëtar, dhe mandej qeveria që ka shku në dorëheqje nuk ka pas mundësi me i emëru personat e tjerë. Por ekziston një mekanizëm që shteti e ka kriju me ju dhonë kompenzim, jo vetëm qytetarëve të vendit tonë, është një dallim, edhe qytetarëve që trafikuan apo ju shkelin të drejtat në Kosovë për disa kategori të vepra penale. Jo për gjitha, por për një kategori të caktuar të vepra penale, që mos më mor shumë. Faleminderit, zoti Hyseni. Unë thash se s'ka, po avokati edhe profesori Emrush Kastrati po më insiston me bëu një pyetje. Dëshiroj ta shfrytëzoj pak për zezën. Ja fizum po. Dëshiroj ta shfrytëzoj pak për zezën e kryesuesit të Këshillit Gjyqësor të lidhur me gjyqësorë, me qenë se jemi të shumë gjithë qytetarët e unë në veçanti jam për çdo ditë në gjykata dhe me studentët në ligjërata. Ti parashton një dy pyetje në këtë drejtim. Çka mendon kryesuesi i Këshillit Gjyqësor lidhur me efikasitetin e gjykatave, që çështjet të zgjidhen në një kohë të arsyeshme, flas në përgjithësi, jo rreth caktuar, që unë mendoj të shmangi shkeljes së drejta rrugërimit njeriut sa i përket konventit Evropianit në nivelin 6. Për mendimin tim, do të ishte arsyeshme ndoshta mos e marr këtë drejt avokatit Poll do më shumë vlerëson që po të kishme arrit me i kry çështjet të përgjithësi me nënën një viti deri shkallën e tretë, do të mishmi në standardet ndërkombëtar, po mendoj në këtë drejtim. A do të mujë me arrit tonë në spaktin, në abilit spaktin 2 vjet, apo në fazën 3 vjeçare që të shkon deri në shkallën e tretë. Kjo do të ishte, si pyetja aty do të jetë, çka mendon kryesuesi i Këshillit Gjyqësor për arsimet e paligjshme, kur sot Këshilli Gjyqësor e ka dhënë vetë një raport që i ka paguar dikon rreth 500.000 euro dame ndaj qytetarëve për kërkesa që i ka përshtuar për arrestimet e paligjshme, as më tepër këto kanë qenë në kuadër të Këshillit Gjyqësor me kërkesa administrative, mos flasmi me paditë civile se kur të drejtohesh në përgjithësi. Mos flasmi për kishme pas çësë në mekanizmin ndërkombëtar në gjykatën e Strasburgut sa i përket shkeljes në 6 konsideroj pa paragjykuar kështu në mënyrë drastike një 30% buxheti i shtetit na ka shku për atë dënime që ne kishte shituar gjykata e Strasburgut. Faleminderit. Faleminderit. Ndonjë zoti Çoça. Faleminderit avokat për pyetjet. Te efikasiteti apo e drejtat që parashihet me ninin 6, ndoshta më fol për këtë çështje duhet me marrë një konferencë apo një Tryezë një ditore, po mund të them që e përmend edhe më herët, tani për tani jemi në një situatë të mirë që po shpresojmë që ka më përmirësu ende. E thash më herët që janë 200 milion në gjykatat tona, ku 40% e tyre kanë bënë me kundërvajtje dhe procedurë përmbarimore, që masi vjen edhe prej gjyqësorit të atij, e dinë shumë mirë se 40% e landëve të këtë gjyqësorit janë kundërvajtje dhe përmbarimore. Ndoshta mundi me pyet pse jemi në këtë situatë që jemi, ka shumë faktorë, shumë arsye. Duhet me rendit një listë gjatë sepse jemi në këtë situatë që prapë në fund unë ndoj mendimin që nuk është situata që ka qenë para viteve të kalune, jemi
të tregu progres edhe ka me pas edhe më tepër. Përdore me vite, mirë po standardet ndërkombëtare nuk përcaktojnë vite 1, 2 dhe 3, po marrin kriteret ndryshme për me përcaktu se a respektohet apo jo 1, 6. Ju vini nga praktika dhe nështë amuni edhe studentët më ju tregu që shpesher nuk është fajtor gjykata pse zhagitet apo të zgjatet një land. Ka shpesher raste që edhe avokat janë fajtor se i kanë ato, i aplikojnë drejta që ja vlejon ligji edhe zhagiten land. Po si do që tjetë, po besoj që jemi në rrugën e durë dhe kam pas përmirësime në këtë drejtim, ndërsa se i përket kompenzimit të personave të arrestuar pa të drejtë, ose në të shtimi ligji, kjo lidhet me atë pyetjen që e boni studentja ma herët që ja ka raste kur shteti pagun për rastet kur shkelin të drejtet e njeriut dikuj, ato që tha avokati popullit. Kjo lidhet me 1.5 konventit për në drejtën e njeriut, në drejtën lirisë dhe siguri, që tregon se si duhet arrestohet dikush, sa duhet mbahet. Është e vërtetë që kemi pagu shuma të caktuara për këtë raste, ne jemi tu përpjek maksimalisht që jo shpesh përdorim masën e paraburgimit, pra të përdorim masa tjera alternative që nuk ju hiqet liria pa ndehurve apo të akuzuar, mirë po në praktikë kemi probleme, mirë po ka njerë edhe luftimi krimit kushton, po ne vazhdimisht jemi të bëjmë përpjekje që sa më pak me përdorë mosën e paraburgimit si mosë për sigurimin e prezencës së të pandehurve. Faleminderit zoti Çoçaj. Kolegë të nderuar, profesor, student, panelist, ju falenderoj për pjesëmarrje. Nesër në ora 1, sa për njoftim, në sallën katin e 4, A5 404, shpallën një dokumentar për sinjalizues të korrupsionit. Edhe jeni të mirëseardhën ta përcjellni këtë dokumentar. Ju falenderoj për pjesëmarrje.